Ky emision mbështetet nga Në Indi do të prodhohet vetura elektrike që vetëm me një mbushje të baterisë mund të përshkojë 500 kilometra. Një kompani e re nga India, Ola Electronic Mobility, e cila që nga viti 2017 prodhon skuter elektrik, sot ka paralajmëruar prodhimin e veturës më moderne elektrike në Indi, që do të fillojë të shitet në vitin 2024. Sipas Bevish Argaval, bashkthemelues dhe drejtor ekzekutivi Ola Electric, vetura e re elektrike ka linja sportive, kulmin nga xhami dhe kompjuterin më të avancuar, me opsione për asistim në vozitje. Vetura elektrike indiane ka një rrezet autonomisë prej 500 km, që nënkupton se me vetëm një mbushje të baterisë mund t'i përshkoj këto kilometra. Shpejtësin nga 0 deri në 100 km në orë arrin për vetëm 4 sekunda e shumë detajet e tjera. Do të bëhen të ditura muajve në vazhdim. Kompania gjithashtu ka prezantuar skuterin e ri S1 dhe ka paralajmëruar prodhimin e baterive, që do të mund të shërbenin për ata pronar të skuterve që u është shpenzuar bateria. Veturat elektrike, skuterët dhe bateri do të prodhohen në fabrikën më moderne në Indi, të quajtur Fabrika e të Ardhmës. Xiaomi prezanton pilot teknologji për ngasje autonome. Xiaomi në mars të vitit 2021, zyrtaresht i është futur industrisë së veturave elektrike. Dhe tani kanë destinuar 9.7 miliard euro drejt zhvillimit të një marke krejtësisht të re të veturave, e cila tani po i kalon pengesat e shpejtësisë në rrugën drejt suksesit. Pilot Technology është zgjidhja e Xiaomi e zhvilluar plotësisht nga ta në lidhje me ngasjen autonome. Kompania ka dedikuar 487.7 milion euro për krijimin e ekipit për R&D dhe për zhvillimin e asaj që ata e quajnë teknologjia e së ardhmes e vetëngasjes. Xiaomi ka rekrutuar mbi 500 specialist nga gjithë bota për ekipin e saj R&D. Kompania ka përfunduar një sër blerjes dhe investime strategjike në mënyrë që të siguroj qasje në teknologjin dhe zhvillimet më të fundit. Si pas Lejon, teknologjia autonome e Xiaomi përdor një qasje të prodhuar nga vetë ata dhe progresi i bërë deri më tani i ka të i kaluar të gjitha pritshmërit. Një Ferrari F50 izotruar më parë nga kampioni i boksit në peshat e rënda, Mike Tyson do të ofrohet për shitje në ankantin Gooding & Company. Si që vlerësohet, vetura do të shitet nga 4.5 milion dhe në 5.5 milion dolarë. Kjo vetur është dizajnuar nga Rosso Corse dhe është një nga vetëm 55 shembujt e ndërtuar fillimisht për tregun amerikan. Në vitin 2001, Mike Tyson ia shitja atë bashkthemeluesit të Infospace Kevin Marcus. Gjatë dy dekadave të ardhme, vetura kaloi në përduart e disa koleksionistëve dhe tash është përsëri në shitje. Volkswagen dhe Stellantis lën pas Teslan sa i përket veturës më të shitur elektrike në Evropë. Kur është fjala për veturat elektrike, Volkswagen Group në 6 muajt e parë të vitit, prapa vetes kalon dy rivalet e mëdhenj, Stellantis dhe Tesla. Stellantis gjithashtu ka arritur një rezultat të mirë duke marrë parasysh se i është ofruar mjaft prodhuesi gjerman, por me shitje ka të i kaluar Tesla. Volkswagen në Evropë në 6 mujorin e parë të vitit ka arritur të shpërndaj veturat e porositura, pra 116.000 sosh, derisa Stellantis u rëndit në vendin e dytë me 105.000 vetura elektrike dhe porositura. Tesla është shumë pas në vendin e tretë me vetëm 78.000 vetura të shitura, dhe këto të dhëna i ka siguruar Data Force. Të dhënat bazohen në 27 vendet të BE-së, përfshirë Britaninë e Madhe, Zvicrën, Islandën dhe Norvegjinë.